tani po largohemi nga Sfinksi për të shkuar më në fund të hamjakullore. Nuk do thuash asgjë, nuk ke entuziazmuar për akullorin që do ham? Ke gjithë ditën që më thua do ham akullore, kështu që... Tani do të bëhet realitet. Fernando do marrë një arush për ty. Po e marrë për ty unë arushin, hi kande. Unë arita t'ja marrë Renaldus një arush, apo jo? Yes. Dua do një dhe një tjetër. Hajde pra se do t'a marrë unë arushin për ty. Kjo e ka një problem kjo këtu, nuk bie. Se e ka shumë të shkurtër këtë fillin. Por nuk e rëzohet ajo mërë vase e kam bërë me hile ata aty, kotë të shimë. Nuk e bën dot më vëlla. Po ishte gjysmë e rrezuar. Ishte gjysmë e rrezuar ajo. Ishte gjysmë e rrezuar, e bëri edhe një siç ishte dhe pastaj rrezoa. Po pra ja, birri rrezohet tani? Rrezohet tani? Ishte e plagosur. Rrezohet tani Loneta se ishte e plagosur çfarë? Më në fund e morëm dhe akulloren. Pas i kishte që në mëgjes Loneta që më kështë premtuar që do hanim akullore, e hëngrëm tani në darkë. Gëzuar? Gëzuar, se jam një ngarkuar. E mbyllim e këta akullore në Durrës? E mbyllim. Edhe nesër në Durrës jemi. Ta hadhe këtë una, po ta mbyllim që tani, pa e mbaruar akullore? E mbyllim që tani. Ha?